Përshëndetje. Vazhdojmë sezonin e ri të Shamat Podcast. Edhe ideja e Shamat Podcast është podcasti, është edhe me bojë loj shah. Sot kena ftuar në emision Blerim Kryen. Blerim. Përshëndetje. Përshëndetje. A jena po i loj shah? Unë këtë zanë matë. Shivet ku jam. Unë jam matë me gjitha. Kur të mëskesh që ati për me kry, si ka loj shamat. Këto nuk jena dhe studio, jena dhe shtëpia e Blerimit. Sa ditë u bojnë Blerim që u dikë shtëpia? Data 7 e prante, ora 9:21. Sot jena me datë 6 muaj. 6 muaj. I bjen 9 ditë. 9 ditë. 9 ditë që Blerimi është Që të hapur, në qiell të hapur. shivet. Baba i 4 fëmijëve, bashortja dhe nana, veti 7. Sa jam qiell të hapun? Si di që atëm jam pa fjallë dhe më thanë, sepse 9 ditë dhe më thanë unë pes që t'jem kisha pas pak të me fillu prishën e gjërat, po Blerim nga se ardhi? është një elektrike ardhi, Është një elektrike. edhe zërvikset i mora erdhen, qunat mirë, djem nanash, punëtor, sudërzunin, por Më fal se po të nali. Erdhi nga shtënia elektrike. A mon kush përgjithësi? normalisht do me majtë sheja, me rregull. Si funksionon tash për shemb, e kam më shumë, e kam më për informacion se unë nuk e di. Tani funksionon kështu që unë kam ba letat, kam përgatit letat e damit, edhe do hallet në gjyq u sheja. Do presim ose në gjyqet, kalvarin e gjyqeve, si s'dihet në Shqipëri, domethënë që pejtë e qitë. Vazhdon këtej, shkota apeli kur del data, mos thënë apeli e këtë në të mos thënë. Po besoj se jena në rrugën e duhur, domethënë, përsa i përket kam folur me avokatin tim. Sepse është një përgjithësi, më fal, sepse është një diçka se ti punon ton jetën. Ndërton një shtëpi, edhe për faj një shkënie elektrike, ty të bëhet dëm. Zero është me gjitha, më del minus komplet. Del me rroba trupi del. Në rrugë male. Vete shtati. Dhe normalisht i duhet marrë masë, duhet me fillu me procedurat ligjore. Lidhe me ushejen. Sepse fajnë e ka usheja, se kam vetë. As ma djek në sop, as kam pas gjë rëndes. Ekspertiza ka dhënë nga usheja, nga E keni elektriku. bë ekspertizë? Po është bë ekspertiza, është Edhe ko dal ka si dalë nga usheja, normal. Dhe pse duhet unë tërshit fajt e ushejes t'i paguajnë për shtëpinë time. Okej, nuk të ne dam shërbimin 100%, po paktën ma lehtësoj gjik dëllimin. Sepse jam ba gjithë shqiptarët bashkë në një mu. I mallë i vogël, diaspora gjithkush. S'ka me di mallë i vogël pa më gjenë. A janë të mjaftueshme, dhe tani s'janë të mjaftueshme ata që jam mbledh. Sepse gofa mia është diku te $22,000. Një kohë që na kena bu një shumë, kena përcaktuar një shumë sa duhet. $120,000. Ideja është sepse ideja është hap një GoFund për këtë kaos. Kush do t'i tregojmë më vonë pak me kamera më të gjona. Por tonë që janë Shkodran, tonë që janë shqiptarë, i din kushtet e Blerimit, i kanë pa se çka ka bë zjarri. E bukur është se unë e njoh Blerimin personalisht dhe i ditë përpara që më notja, kena kanë bashkë të fol në kamerë, o ti po punoshe bile në shtëpi. Po punoshe me savatu diçka me për me përmirësu. Po bëja ca riparime shtëpisë, sepse shipin në shenjat janë këtu mas meta, këtu mas tetë. Për t'i kthy faqen, një faqe 3, siç është ajo që po shkoj për Keberberi rrugë më dal më i bukur. Ashtu bëja bashkë edhe shtëpisë. Kisha mbledh ca kursime, gjë si nuk i kam më. Dhe po punoja në korridor, në zonën e korridorit. To llomat i kisha mbyllu gjithë në dyert për mos shkaktu plurën e mos bë, domethënë pistek vendin ku isha. Ti ishe nis me zbuguri fi shtëpinë, shtëpia i bukret. Shtëpia i komplet.
u shkrinj çdo gjë për 10 minuta u shkrinj çdo gjë. Momentin që kanë marrë servizet, domethënë kanë shtrenjë zorët, se shumica e servizit njihshin sepse balla profesionit ne kemi shkuar shumë ngjarje i na morë me ta. Për ata që nuk e din, Blerimi ka punu sa vite? Që në 2007-ën. Kameraman në televizionet vite. Shkodrana. Edhe lokale, edhe kombëtare. Top Channel për 2 vjet, pjesë e 24 shumë vite. Kode fundë 24. Edhe kam marrë pjesë në shumë ngjarje, në shumë beteja. Duke qenë protesta të fuqishme, si që ka bëha dikur, që tani janë tira gjë. Ka marrë proteste ka marrë dorë tira kush, po. Që e pak zani. Edhe unë duke bë lajm vetë, u bën lajm i vetës. Duke bë lajm vetë, u bën lajm i vetës. Si nihesh Blerim, si nihesh? Se ditash atë, po çfarë njësie të ke në ata momente që e shef komplet investimin e jetës tane, që i thati për 10 minuta. Nuk ka njësi, pa është njemi i shgënjim, i lollën, i demoralizum, dhe më thënë, se më shkrinj çdo gjë para syve. Nuk musha me basi gjama. O sheja as për na fikshin drejta për 35 minuta, lagjes komplet, se na pe kërkoshim telefonave, pe bishim telefonave të shes. Pse do doshin më fik dritat? Po sepse kishte plas kablli kryesor i lagjes, dhe kishte çdo, domethënë kry sekonde po plaste kishte energji elektrike toka. Edhe kishin pa mujtën me zerfikset, domethënë pjesa e grupit e dytë edhe tretë, nuk mundishin me fik pjesën anësore e shtëpisë. Po. Mira zjarr, sepse kishin rënë zorra, kishte rënë tensioni i lartë. Pjesa tjetër që ishin këtu, lart, po ana e fqinjeve të i pështu shtëpiat, po i lagshin vetëm pjesën ku ishin për pështu shtëpiat kumshive. Që mos vazhdojnë, mos përhapet zjarri, mos bëhet në katastrofë më se që u bë. Dhe falënderoj Zotin që s'u bë më malle. Të duhet, edhe kjo duhet më falënderoj, i falënderoj shumë djemt pa lollën nga ora 9:30 deri në orën 4 mëngjesit kanë ndajt me zorë në dorë. Por 35 minuta o sheja nuk po fikte dritat, po i bishim drejtora, po i bishim nuk e hapshin telefonin. Jo, s'hapshin telefonat, zero. I bite policia, i bite zerviksit vetë. Policia i bën telefonit o shesë. Sallë operative, na flishim me sallën operative, i bishim që thuj o shejes të fikën dritat. Shkodra 1, të fikën filtat, tulin automatik. Mos u bate fjalë, as hapshin telefonat. Askush. Mas 35 minutash pas që kena marrë drejtorin e mall krejt, që e ka hap telefonin drejtori i mall i Shkodrës. Mas që e ka hapa telefonin, mas e lan urdhën që të fikën dritat. Po për 35 minuta tu bëu ato ja. Tu smeli gjë asgjë. Veç është të murit. Edhe ca zhiga për mi kokë. Asgjë si të smeli. Kam dalë me rrobat e trupit, kam dalë jashtë. Pse? Pse u bë? U bë se shaktarit vinë tana bashkë. Marrim ambulancën në telefon, kisha nënën po Terezi, 4 herë të fik në rrugë Malle. Marrim ambulancën në telefon, ambulanca të më pyet mu sallë operative. M'fal, si e ka emrin? A vun për ilaçeve? Ka ndonjë problem në shqetësim për ndonjë tjetër? O zoj, i thosha, sallc, bjer shërbimin e ambulancës. Ma vonë, po, bjer shërbimin e ambulancës sepse nuk ka situatë, mund të më djeg shtëpia. Ti bjer shërbimin, e sallë operative flite, m'fal, si e ka emrin zoja? Dalinja, kurrin? A ka probleme me ilaçe, nga se vun? O zoja, të më djeg shtëpia. Mu afro shërbimin. Ase e punin normal se kur ta marrë në sallë operative në telefon policisë, normal se do të vinë. Këto janë shërbime se normalisht domethënë në Europë funksionon. Në një rast zjarrit, aksidentit, çada, shkojnë polici, zjarr fikse, ambulancë, shkojnë të treja për njëkohësisht. Sepse kështu funksionon. Pavarësisht në çfarë shkaqet është aksidenti, pavarësisht në çfarë shkaqet është zjarri. Ambulanca duhet jetë afër edhe në qoftë se nuk të duhet në momentin, mund të ketë një rast nevojë që duhet. Po duhet, është me ligj mor. Duhet me kenë me ligj. Zerfikse, ambulancë, polici duhen të jenë se s'bën të treja poshtë njëkohësisht në vend ngjarje, në çdo vend ngjarje. Si aksidenti i lehtë, si aksidenti i rëndë, si zjarri i fortë, si zjarri i lehtë. Në çdo situatë duhet të jetë të treja poshtë njëkohësisht të në vend ngjarje. Këto s'vin, to vin 2, s'vin 1. Mos vjen më kryesorja. Unë thirr ambulancën të vjen.
ti më thu mu si e ka emrin nana, sa vjeç është, a vun për ndaj gjë, nga se vun. Unë jam mes zjarëve, po, unë du kap kokën ngrushta, se po përna kapet flak gjithë lagja. A jam pyet mu si e ka emrin nana, kuptet e si çfarë i idhëtësin është. Sa e ka me ligj më vëlla. E ka me ligj tjenë në vendngjarje. O sheja s'hapet telefona, u ba dami. Se tu fikte, tu stakote filtri i kryesor i lagjës. Kishim pas më pak Po dame. kishim pas më pak dame sepse do u shute paktën gjysa shtëpisë. Ka ba dam në kushi normal sepse e gjithë atë temperaturë 1000 ca gradë. Ku do shkojnë? Ku do plasin? Do plasin në kushi. Po si ishte ba dame bro. Kishin ngjen gjëra të organizume. Po, sigurisht Sinxhiri. institucionet të punojnë. Po, të funksionojnë gjithë bashkë. Në mënyrën që duhet me punu. Policia Nuk ka po ardhur. kërkojmë diçka ekstra. Po në Absolutisht. mënyrën që duhet me punu. Policia ka ardhur fill. Servisi ka ardhur, çunat kanë ardhur, ndjem nanash, ata ndjem nana, ata në hero. Punojnë në temperatura 1000 ca gradë plus temperatura e që është 40 gradë sa që jemi në ngusht, po janë 1000 ca gradë tjerë që është të luftu me zjarrin. Pa lodhur. Të i qu shishe ujë, të tanë lemës dhe ujë pa të fiku të shpinë. Dhe në 4 mjesit. E ku vjen puna, zgjanë ma. Pse? Është faji tyre, bro. Faji institucionale që nuk funksionojnë si ngjyrë. Po të jenë tanë si ngjyrë, do bëhet shumë më bukur. Duhet me thonë Blerim që shqyqyr që nuk ka pas shqyqyr si pjesëtar të familjes. Aja është kryesorja, Unë falenderoj domethënë falenderoj Zotin që s'kam dame në familje. E goca 2 domethënë bashkë me një kumshi timin, ajo ka kënë kryesorja e që më ka thirrë, që më kanë Kush ka kanë në shpinë atë momente? Kam kanë vetëm unë. Kalamajt mi iken me një dallinje, kish një dallinje, kalamajsh o banë gjithë bashkë iken me nusët time. Plak nanën e mori një kumshi për kafe. Po. Unë të punun, të bate gjërat vota me atime, me janë nëshu ftyrën në orën ndonë e 8 minuta kam folë me nusët time. Ku je të punun në shtëpi? Okej, brama, kam me telefon. Si isha më dur me pista. Në orën ndonë e 21, më ka kërësit dera. O bled, babi, unë thua qoban, e niva. Po kura, në cilë Kara në zonën të, diku të tetësh nuk e di, për në zonën e kuzhinës. Kara, në sipër, po, Te kjo dhoma që jena. Po, këtu ku jemi, po sipër, lartë. Po. Ti ishe në dhomë tjetër, apo ishe jo? Në korridor. Dyrët e kuzhinës, llomave, edhe të banjës, i kisha mbyll gjitha për mos me mi plurë. Që çat bëhet vetëm në korridor, edhe të pastrohet. Ne kishim lanë shtunën të pranda u dek shtëpia, shtunën kishim lanë me shpinë. Se kisha kryer me komplet me kuzhinë, kisha kryer punime. Edhe korridorin para kyshat natë, nesër mjes, boja. U ban zi komplet. Dhe në institucion, a të afrohet në të momente, që nuk e di se si funksionon, a të afrohet dikush për ndihmë? Shërbimi social është afru për bonus qerajet. Më falë për? Për bonus qerajet. Që do thot? Që do thot që nëse ti marrë shtëpinë, të napim 100.000 lekë ose 110.000 lekë, 120.000 lekë muj, të ndihmoj me qeran. Gjatë që emri ato të katetorit anorit, domethënë, ata janë procedura që vanojnë sepse i ka xhana gushti që janë gjithë pushim. Kurse për dëm shpërblim domethënë është do presim me këshillën të bëhet kurumi që të miratohet fondi sa do jetë për dëm shpërblimin tim. Shqiptarët Shkodran Tianjin, Shkodran, Tiranas, Dorsak, Dibran, e gjithë Shqipëria, diaspora, Amerika, pa fond. Amerika nga Brazili më kanë marrë telefon. Më kanë marrë telefon. Janë gjithë, sa kanë pas mundësi. Dikush 50, dikush 20, dikush nuk ka rëndësi. E ka lanë kafen ose drekën, e ka pru me zërf ka unë. Pra janë gjithë, shumë janë gjithë. Po janë të mjaftueshme atë që du me bone. Pra për të prish komplet ta bash nga para nuk janë mjaftueshme sot për sot ku jemi ne me GoFundin, na me çam mbledh. Sjena. Se në di më dhanë kosën sa duhet. Se veç për ta prish ta hallën tokë ta fillosh nga para, veç për ta prish duhen mjete. Edhe është kosto me fjalë. Është kosto
pa fillu me nërtu diça, sepse ideja është se këto që ka met, Tu agërmall. nuk mundesh me Si gjan nuk, ja pasi gjave janë qa mure të gjitha, kanë ardhur ka eksperti teknik i shtëpisë. Nuk bajnë ma mure tot. Se janë qa mure gjitha nga temperatura e lartë, nga zjarri i vazhdueshëm, e killa këtu, si po bëjmë nëse bash, e kemi qa me muret. Sepse është temperatura ka funksion, ka bë damin e vet. Kanë ardhur shumë njerëz s'du me lanë emra, se du me pyetja me lanë emër, po që më ka thënë ke gadi, për qatin, jam e se djem karën ka taku, më ka thënë, jam unë to, për qatin kur bash për të qatia, jam unë. Farinjerës prej ti, që ma gjinë. Nuk është vetëm qatia, se pas ku të qatia janë tuvat e... Këtu dishta me dalë, sepse ka pas shumë mesazhe, ka pas shumë reagime, persona që janë ofru, edhe vetë, vilon të kam të regu, se më kanë shkru mu, edhe më kanë thënë shiko, në momentin që ti bash për X gja, në momentin që t'jeni afer, unë jam këtu, unë do t'a heku, unë do t'a mbuloj këtë shpenzim. Është vërtet. Por, edhe i kisha bë thirrje gjithë shqiptarëve se deri në momentin që ne të bëna për një sopë, për një frigorifer, na duhet ndihmë që ta çojmë kam. Paktën ta çojmë kam, ta prishim këtë që është, ti ndërtojmë muret edhe ta çojmë kam. Për këtë arsye GoFundi është i hapur, vazhdon me keni hapur. Edhe kërkojmë edhe ndihmë, se nuk është as pak morre, nuk është as pak turp me kërku ndihmë, se shqiptarët e kanë vërtetuar që e ndihmojmë një tjetër në rast nevoje, edhe është momentin që Blerimi ka nevojë. Blerimi ka nevojë për ne, ka nevojë për çdo që ndarë që më të më. Është një ndihmë shumë e madhe, për Blerimin. Është e vështirë për mua, se po vjen shtatori, kalamajt fillojnë shkollën. Nuk s'kam çati për me kry. A kupton, është shumë e rëndë për mua një bab që kushtimet e gjithë jetës të shkrihen mas qeshje Zotit dhe ma ta bash shtëpinë. Është, a kupton, shef veten thu, sa poshtë është, sa i pa forci, sa i pa fort jam, s'kam fuqi, domethënë, a kupton. Aq më bukur domethënë që para 3 netëve në theva dorën. A kupton, të qanë caktimi i Zotit janë, me ta provoj diçka tjetër që me të malu me ba diçka që du ti nosh ta bën me durë tuja, për si e Zotit as me bas me dorë tënde. Pra besoj që shqiptarët doren, po ke shtëpia tu vuj drejt. Ke muri ka vollia që s'ka me të kozhan, a volli i thoshim, po me vuj drejt, se unë do me çadër, me garrikë do tu bashkë me bashkëorten. Se vinë njerëz, më respektojnë, ngushtojnë, i fjalë mirë ma thojnë, farinjerës për kush gjenë. Jo a di për nërë gjithve, jo atyne që vinë to, po gjithve që edhe marrin në për telefona, edhe reagojnë në për rrjetet sociale, në për Facebook, Instagram, në të rrjetet sociale, edhe ke popcasti atë që ke hell video, kanë reaguar njerëz pozitiv, mbështetje e gjëra. More burr me që e përmenë, ka tash edhe se nuk po dëna me himo, më bani përshtypje një koment se nuk ke kështu, edhe Blerimi është në hall, ai po shkruajte o shok 100 euro ban siguracioni. Pa ma shokë, po nuk jena në atë momentin që ti me na tregu sa ban siguracioni, se ç'a do të më bë. Jena në momentin kjo është situata, a mundesh me lën. A di 100 euro që e përmend e bjerë këtu? A mundesh me dhoni ndihmë, a mundesh me dhoni kontribut, a mundesh me thon të shtim. Ka njerëz negativa, ti e din shumë mirë. Ne jetojmë një botë që kena negativitin, kena edhe ignorancën, kena edhe bamirësit, kena edhe diftojnë shqiptarët sikur janë. Ka shqiptar, ka njerëz, jo shqiptar, po ka rob, njerëz që s'din, domethënë s'ta din hallin, po doin vetëm me bë, domethënë i koment negativ me ta bëni koment negativ që ta prishin gjithë ditën. Po që unë s'ma ta negative, unë s'ma në fare. Kusha Blerim Kruja? Blerim Kruja është
djalë Shkodran, baba i 4 fëmijëve, që në 2007 pjesë e mediave, por unë kur kam fillu në 2007, në thënë, unë rradhë parë në botën e mediave unë ka fut Ardian Hoti, gazetar, në Top Channel për shumë vite, me atë kam fillu, ai më ka marrë mrapa, ka thënë vazhdo sa është gjë e bukur, dhe deri më sot. Pjesë e mediave shumë vite, pjesë e gjitha situatave në Shkodër, të filluat të Gërdeci, të filluat të Përmytjet, 2010-2011, e shumë situata tjera domethënë. Shumicën e videove që i shihni ju në për mediat, Ibrahim Ashtesi ka filmu. Edhe është ajo që thati që sot të bëna vetë Pjesë e lajmit. Lajmi ditës. Nga se kam pa edhe personazhe publik për shembull Tan Brahimi që është këtu në Shkodër, erdhi bani thirrje për ndihmë. Ka personazhet publik me qenë se i marrë me media. Ke pas një kontakt me personazhet tjera? Unë sot mjes kam pas një kontakt me Blendi Friziu. Po? Një shkrim kam ba me të shkur, edhe më ka thënë që dorim kontakt. Blendi Friziu? Po. Dorim kontakt, kaq. Por, për disa më ka thënë dorim kontakt, mu më ka dzej fje se nështë një farë mënyrë, më falë që të nërpreva, një farë mënyrë se gjithkush e jep atë kontributin në mënyrën si dinaj, në mënyrën si ka mundësia. Edhe janë personazhe që kanë bajgin dikim. Në një fjalë ti kanë shumë dikim. Gjithë duhet mu falëndëru. Mas ka thana me kolegët e mi në Tiranë, me Anila Hoxhën, shumë gazetarë tjerë të Tiranës që kam kontaktu me ta në telefona, ka thënë do bëjmë më të mirën që me mujta gofani me vetë si vje më tepër. Por që më kanë shkru bol, muzikantat e Shkodrës, më kanë shkru, kanë thënë do vim do të takojmë, Arben Goxha, Adelina Qoraj, Edvino Naza, që janë muzikantat që i njifin këntare muzikanta, që më kanë thënë do vim do të takojmë. Në majtë si vefaj, sepse është muj më i bukur i tyne që s'kan kohë me marrë frymë. A kupton? Por, kur ta që të vinë unë shpinë. Shpi e thoshin, blerimi, me fjallë, kush anë Shkodër e dim? Absolutisht. Kështu është shtëpia, jashtë shtëpisë në rrugë, është një tendë hapun, një tavolinë, janë 5 karrige aty si I frigorifer me ujë ftoft, kaq kam. Frigorifer me ujë ftoft, ujin e ftoft e kam qis. Blem do tash të më ta bëj pyetje se do na më kalu te temë tjetër. Se ta komentet t'informojmë shumë. Nga komentet unë mora vesh diçka se para 8 vjetëve, besoj se e din ku do më dalë. Para 8 vjetëve ti kanë te emisioni Arban Asmanit, dua të bëj të lumtur. Po. A ke kanë tu kërku në anë tane biologjike. Po. Unë nuk më doli pjesa e parë shumë e kërkova, vetëm një pjesë dytë e kërkova. Kjo pjesë parë, pjesë dytë, pos. Nuk më doli shumë e kërkova, vetëm pjesën e dytë e kërkova. Është e vërtetë. Do ma tregosh pak historinë tënde. Atëherë historia ime është sot, më thonë, baba jam thonë që më ka rrit. Si gjë shqip, nuk i kanë falë zoti fëmijë. Ti i birsum? Pa. Nuk i kanë falë zoti fëmijë. Në moshën 3 vjetë kanë marrë mu. Më fale, se në moshën 3 vjetë që të kanë marrë, ke kanë në një qandër, ke kanë... Kam kanë shtëpia e fëmijës në Shkodër. Te shtëpia e fëmijës? Po. 0 deri në 3 vjeç. Atëherë ka kanë shtëpia e fëmijës në Shkodër ka kanë dikote afër fabrika për Rinerdovani, dikon te fabrika mio afër dikon. Nuk e majmë tash mirë fiks. Në moshën 3 vjeç ti u birsove? Po. Dhe vazhdova, u rrita këtu, në moshën në klasë të 2, në klasë të 6 e kam marrë vesh. Nuk dishe gjatë? Ja. S'disha gjatë sepse si e more vesh ta, fa dikush apo? Jam rrit nga baba pas Tramet. Pas. Selam e Kruja. Jam rrit me tanat mia, mos kam munja. Ta tha dikush? Një kumshi, që u bazi si me nerva, si lëj fëmish, e nëzori këtë muhabet,
Alla unë si mrapsh, si fëmi, shka i tham nanës, e më ka vejnë vedi. Ishte baba aty, i tham nanë hajde, atë i shisho, ja më e nanë, të... Pas është e vërtet, si nana si dojnë se kishin brikë që për hiko. Po. As mik kthysh mine. Nuk e din se çfarë emocionesh për jetën fëmijën atë. Atëra më sonaj urrita më të frymën ashtu se jam i besuar, por nuk e kam unë e kam ni vetin nanë e bab. Nana mos ka lidhur për barkun, më ka lidhur për zemrat. Nana e mësat mos ka lidhur për barkun, më ka lidhur për zemrat. Por ata më kanë lidhur për shpirtin, për zemrat. Ata më kanë marrë urrita, fejova, martova, u bana me kalamaj, kur kam linë gocën e tretë si boren, në 2018 baba kanë rrujet. Edhe, po në 2018, nuse bele më shtyvi, se baba s'ka dasht, mi me gjithë, nuse më shtyvi, atyre u morëm me rabanin, duke kena Eduardi, kolegi jemi, Eduard Gjejxhaj. Po, ishte koha që ti punosha në Top Channel dhe... Ja, s'kam punu në Top Channel atëherë s'kam kënë të topi, kam kënë të News 24 në 2018. Edhe vendose me kërku në anëtone biologjike. Atëherë u marrë gazetarja e Topit, emisionit duhet bëjt i lundur, Petrina, u marrë me pjesë, e gjedja tëna jarë me finale kretë, por që nuk gjetën ngrëtësi prap. E sot nuk jeton, më fanë rrujet. Unë e kam po emisionin. Ishte momenti ku nana biologjike e mohaj, nuk do të as takim, nuk do të as i gja, edhe e takim që u ba me sjosh. Më pas faqe. U ba u shty shumë. U ba me Kamgullin e Arban Osmanit. U ba me Kamgullin e Arbanës edhe u shty shumë me shpresën që ndoshta do jetë diçka mare, po nuk ndihni që nuk lini. Nga i moment s'ki pas kur mua si kontakta. Kam shkuar 2 herë me taku, s'ka dasht. Nuk ka dasht e komplet. Kam vazhdu jetën teme. Ajo sot nuk jeton më, kanë rrujet, me di që kanë rrujet, e kam marrë vesh. Të them të drejtën nuk i kam shku në Varrim. Kam pas mundësi me shku në Varrim, nuk i kam shku. Një nanë që linë një fëmijë, braktisë një fëmijë, e gjenë, dhe nuk e pranon prap. Ti kthen shpinën prap për herë dytë. Ti du mbarros për herë dytë mu. Ti në braktisë për herë dytë. Se kështu i bjen, ti në braktisë mu për herë dytë. Ti në rënë jetë, se qëjtë logjik me që shkojnë. Edhe ishte shumë ajo që... Edhe s'kam kënë në Shqipëri me të thonë dhe, nuk kam kënë në Shqipëri. Ta thëmë rarisht, nuk kam kënë në Shqipëri. Ti kisha kënë në Shqipëri, nështë e kisha bëj... Me 2 menash, nështë e kisha qujtu blule. Pas s'kam kënë në Shqipëri. Edhe ishte ajo që i tha Arbanën që nuk të kërkon, tha, asnjë llogari, nuk ashtë ta me të gjyku ty. Ja, absolutisht, se kam gjyku. Me të njoft edhe me ditë, shiko janë ba kaq vjeç, du me njoft në anë tame biologjike. Unë se kam gjyku, as nuk gjykoj njëri. Sepse kjo është jeta, përballë me të mirën e me të keqen. Sa nana janë që si falen, që si shkojnë fëmijë, edhe mund të bersojnë. Sa fëmijë janë në jetimore që i kanë lënë fëmijët në jetimore sepse nuk kanë mundësi nëna ose mi rrit ose i kanë braktisë për shumë arsye. Dhe në çat kohë domethënë kur më kanë braktisë mu, ka kanë sistem tjetër. Ka kanë tjetër gjë konkret. Domethënë atëherë ka kanë shumë problem me ta marrë vesh dikush që di është atë zonë po martu. Po baba Blerim. Baba biologjik kush është? Nuk e njoh. Nuk e din. A ishte në planet tuaj që me fol me nanën me nanën biologjike, me kryu një marrëdhënie edhe më vonë me kërku disi, me njoh disi. Absolutisht, ajo ka kënd domethënë edhe një ndër objektivat e mi që ta njoh se kush është. Dën, ta njoh se kush është. Po që nuk më la tolerancë për kur gjë, nuk ndodhe, kam shku te shtëpia e saj në Dorës. Edhe me kanë nxjerrë jashtë. E ke taku? Ku shkove në Durrës? Në biologjike. Po. Edhe ta dalosh. Mbrapa, mas emisionit. Po. Lutem ta më lënë havat mia. E kam shkuar, kam lënë edhe herë, i kam shkuar edhe si njëri.
e kam respektu, që me mujt me afru dhe me të mirë. Tashi, se na kena një shprehje din. Unë me buket ti me gur. Ja pas shkan. Nuk ka kuptime, nuk ka sens. Unë me buk, ti me gur. Po, fundit, më thonë, unë jetën e kam ndërtu. Po. Nuk nuk gjykoj, as nuk Nuk po e kam të kërkoj gjykuar, llogari, as zero. nuk po të kërkoj llogari. Zero, e kam As nuk po du diçka be ideja thjesht, du me të njoft, me ditë kush është Mirë. nana që më kollon jetë. Unë e kam zero me të. Për mi bë kritika se në zero. Më thonë, ideja jeme ka keni kja, me afru, më marrë vesh se kush është motra jeme kjo aje, nuk ka dasht. Tu deshta, E kam ju. tu deshta me dal. Ti kishe edhe i motër. Ajo. Po. Po me motrën e kontakt. Zero. A je minuti? I kanë ndërprej vet. Kështu kanë dash, kështu kanë vazhdu. Ata në punë në vet, unë punë teme valla. Jam më mirë i qetë me jetën teme që kam ndërtu, edhe jam ku jetëm sot, pavarësisht se ke shtëpi dikur do bëhet. Se unë s'do ta ankoni çdo. Qell hapën. Po jam më mirë në kasollet teme, në qetës temin, në qetësitë teme. Kështu se kam ndërtu jetën vet. Me buk po buk. Do vazhdojnë jeta. Jemi mirënjohës ndaj nanës. Absolutisht. Sot nanës Absolutisht. arrit. Asaj jam jo shumë mirë njës, me jam e bëshdi. Pastra me të bops. Thonë, ai ka bë jetën, ka shkatërru jetën për mua, në kuptimin ka dhënë shpirtin për mua. Se djali vetëm. Ka dhënë shpirtin për mua. Unë s'guzosha me dalë, kur kam kanë beqarë, unë s'guzosha me dalë për shtëpijet, po se po të i 5 që në një stek. A kupton tash se çka ka bëj për mua, ai ka shkrinj çdo gjë për mua. Unë kam mjaftu veç me hap gojën, ai ka thënë çet pas baba. Ti ka hedhë unë poshtë? Pse normale. Nona, çdo çift, ti ndjeni, çdo çift kur martohet e fejo të martohet kanë që me edu në veti. Po. Unë 17 vite kam martes. Me nonën e kam jetu. Nona e lom, unë i lom. Ngusht këna jetu. Po, unë se kam qu mend në përmend me thonë nënë ti jetaj to, ose për ta blej shtëpi, ti vazhdoj jetën tonë, unë vazhdoj jetën tënde. Asnjëherë m'bot. S'm ka shku në mend. Plojmë si një burr sot i adoptuar vetë. E kisha dhënë një mesazh për shembull njerëzve që duhen me adoptu dike. Duhen me u dhënë familje diku që nuk ka familje. A disa puna, se shumë vetë ecin me atë mentalitetin së është joni. Qa për du mu përzime të punë. A jeni në herë të i huje? Asjerë. Unë jam një i tyne, se një i huje. Unë nani kam thonë tyne që kam Po. e bop. Edhe kur gjithë nanin biologjike, unë si kam thonë nani. Se s'ma ka dollë, atë prej gojtë as për shpirtit. Sepse nuk Se kam ni. Jo, edhe nuk ta afroj se çfarë thotë E edhe 33 vjetë, më thonë, të bash të rrisin, të bëjnë 33 vjeç, 34 vjeç. E çka është mas 34 vjetë, i thush asaj nënë, s'është e mbret zoti. E është me halta mundin poshtë, 34 vjetë me halta mundin poshtë. Kështu funksionon. Por që unë para 2 vjetëve, para 2 vjetëve, unë bëna një nisëm, e bëna ashtë për internet, e bëna ecje nga Tirana, e di, deri në Shkodër, Shkodër, e di. edhe jam nisë nga shtëpia e fëmisë Zyber Halluni, nga shtëpia e fëmisë Zyber Halluni, Edhe mritën në Shkodër, ta kam filmu vetën. Në Shkodër, deri më ka filmu mu. Ishte një qeshori, ishte dita e fëmisë, isha në bashki, pruna edhe një mesazh për nga fëmijët e jetimores në Tiranë, pruna një mesazh që çdo fëmijë ka nevojë për një familje. Edhe si vetë dikur si e ke kalu këtë njësi. Një mesazh për ato që dojnë me birsu. Mesazhin që ose janë një shpirtnesh për të bë hap një familje. Jo një familje si dojnë po t'jenë sigur që dojnë më hapi familje të hapin ashtu. Sepse do jenë shumë falenërus, edhe fëmija vetë falenërus në e di kush e rrit, po dhe falenërus nga Zoti.
të japësh t'ja ngrej, t'ja zgjatesh dorë një jetimit. Një jetimi që nuk ka si gjatë t'i japësh gjithçka. T'i japësh non, t'i japësh blok, t'i japësh familje. Nga zero, t'ja zgjatesh dorë, ta merresh nga zero në fillimet e tija, ta bësh dikushi, as i gjatë të keqe s'ka, veç e lërë ta jep në fund masandaj atë që do të shpërblimin tonë t'jetës. Ku e të jetu sot familja jote? Atëherë, familja jeme, për momentin në Kalamajt, janë ke vjarë në rës. Normal se ke gjyshi vetë janë. Po. Unë shkaj ka herë, po më shumë të në kohës unë jam këtu. Në zëna o tresh e mjesit, këtu. Sepse nuk më duket sikur dhe për t'ja kthej shpinën në shtëpis, më duket sikur s'do bëhet më kur. Gjatë që unë mendoj se një ditë do hi në shtëpi teme. Mendimin e shqiptarëve do hi. Më do bën zoti mirë do hi. Së ditësh, shohim qose bën zoti mirë që ata biket e shinjot t'i presin qatia jo unë me dorët mia. Ka prek shumë mesazhe një pensioniste që më ka shkru edhe më tha që më kërkoj numrin tanë, më kërkoj me të taku ty edhe më tha ta tregoj edhe voice-in që unë tha një pensioniste jam, tha ka qka mundësi, tha me një mu, tha zotnin, por një pension të amin, tha do t'ja jap me gjithë qef. Ka shumë si Zoja dhe i falenderojmë. Absolutisht. Gjithë. Dhe i inkurajojmë që ta vazhdojmë, i inkurajojmë që këtë që kena vazhdu, ta qojmë deri në fund. Mënyrë që edhe blerimi, bashkë me 4 fëmijët, bashkë me bashkëshorten, bashkë me nanën e tij, ta kenë shtëpinë e tyre. Kështu që për këtë arsye kisha bërë thirrje çdo shqiptar, kush ka mundësi, me ndihmu blerimin, sado pak, të afrohet GoFundMe është i hapun shumicën e kohëve, sepse nga se si funksionon GoFundMe keni nërë storyt e mia, nërë storyt e blerimit. Kaq, po di që me thënë mo. Ne të shpresojmë që i ditë jem shpitame. Kem qicët e mi, si që kam pas dikur, që kam hap, kam pas ratin dame. Sepse tam drejtën dhe më thonë edhe fëmijët janë të torturum, se kanë ratin e shtëpis, si në shtëpit vetë. Po që se janë të gjyshi, e të gjyshja. Por ratin se kanë. Shkollat fillojnë, unë Kalamat fëmijët i kam shkollë në Ismail Qemal, edhe Hamdi Bushet. Po nga Rusi, Hamdi Bushet, është i fjerru. Shinjo fillojnë, dimri, ftofti, gjitha. Kurse nga shtëpia këtu ku i kanë në shtëpis. 10 minuta në shkollë. Përveç saj blem, është edhe koha që ti sot që ti nuk, sepse je edhe krye familjar, duhet të me punu, me pru lekë të shtëpia. Sot që je në këto kurse nuk mëna se me punu. Jo, nuk mbajnë dur. Jo, është pa mujtën me pru i rrugë të shtëpia. Po s'ke ku alen. Ha, s'ke shtëpi herë. Nuk ke shtëpi. Kur s'ke shtëpi s'bajnë dur të s'me dalë në punë. Unë vanë për momentin jam pushim kret, dhe që të filloj të nisi pak të në punimet të ta shaf një moment dytë. Edhe kam marrë lejnë ke puna, i kam thënë që do rri, të shof t'i veçve për vi. Sepse në usja me këta Kalamaj nuk mundemi edhe punëtorëve ke kryt. Se s'ban sens, tu kanë zoti shtëpisë gjallë. Në ana 73 vjeç nuk mund të më marrë me Allah në ujin e me Allah që dojnë. Se s'ban sens, tu kanë zoti shtëpisë gjallë. Duhet më marrë me këtë punë. Une? Po që shpresoj që të vazhdojmë punën e më thonë. Unë presoj hipotekën, kismet nesë kam lënë i takim me drejtoreshin e hipotekës, sepse ajo është më bëj i qik pengesë për pritje, janë rregullat ligjore që më duhet me njek. Po që s'duhet për shpirt, unë e nisi nesër prishën. Kush ka plani të shpjej? Plani është ta prishim. Tallim tokë, fillojmë pastrimin. Atyre pasaj do vinë njerëzit që më kanë thonë që do fillojmë që të
bëjmë blindat, bëjmë diçka. Çat mundën me çutë ne. Çat mundën me bë, po paktën ta prishim mirë, pastrojmë vendin. Se s'pemi zotë as me pastru, as me prish. Se s'm të mlan. Tash jo me ekra. Tash jo me ekra. Mirë, okay me ekra jam, po jam me ekra, po nuk Nija, un kam një ekra mangut. Po sa kam krajën e shqiptarëve që janë me gjendë. E gjithë shqiptarëve. Kam zemrën e shqiptarëve që janë të mëgjin. I madh i vogël. Kam kanë thënë vazhdo. Hallën tokë. Po s'mund të hallën tokë se hipoteka den ka dal rregull, dal ligje, dal letra, burokracinat që pse pengon se po vin shinat. Po të si thonë një muj, ka bëhet diçka për një muj. Po të fillojmë me ritëm të shpejt. Po të vënë muj, janë O, do ta bëjmë, menim zotit e menim shqiptarëve do ta bëjmë. Do ta bëjmë menim zotit e menim shqiptarëve. Plani është si ne Amin. do vazhdojmë. Do ta prishim këtë shtëpi. Edhe me atë sa na mbledhen, me atë sa kena, ne do vazhdojmë punimet. Gjatë rrugës e bën Zoti i mirë. Amin, jaq. Inshallah. Inshallah bën Zoti i mirë që të kena një farë shpresat kur ta shohim në të fillu diçka. E dim se kur fillon diçka, më thënë, kur nis nuk ndalet më. Po nis nuk ndalet më. Po kur nuk ke çan nis, nuk normal që rrin një vend në mra. Duhet t'i japim drejtim punëve. Si t'i japim drejtim punëve, duhet me mblan leje edhe duhet me hap rrugën edhe hipoteka e Shkodrës. Gjë që unë kam folë, më kanë prejtë shumë mirë, të them drejtën. Nuk kam pse flas tjetër gjë, më kanë prejtë shumë mirë, më kanë thënë do vinë. Thjesht janë procedurat që vanojnë, janë procedurat që vanojnë. Por mendimin e vetëm diçka, vetëm thirrje. Vetëm thirrje për çdo procedurë që vanojnë. Kene parasysh se blerimi është në rrugë madhe. Është thirrje emergjent, nuk është vanojnë procedurat në raste normale, po në rast si ti emergjent, jam qell të hapur. Duhet me përshpejtu gjërat. Kjo është një rast i veçantë që duhet me përshpejtu. E jo të rrim pret se presim, po jo pret se presim. Se pret se presim fillon shina, vjen ndihmë, vjen lutori, vjen orë, i viti ftofën gjërat. Njerëzit që janë gjendë për një muaj ikun. Po. Janë mërkimtarë që dojnë me në shtyja 10 ditë na në Shkodër, në Shqipëri, për më gjendë për me mba diçka. Po si të malon, bro. Malën e këtë hapsin. Ta prishi të havën tokë, vazhdoj. A bën me bën temele? Temelet bëhen mua tromollak. Çati është nash, çatin e kam gati, më ka thënë burri zotnia, ka thënë vëlla, kur ti jesh për çati, jam unë këtu. Një mes shumë e madhe, çatia. Është instalimet. Më kanë thënë instalimet e ujnave të hidroliket. Janë gjin, kanë thënë i kam unë tana. Janë dorë mini, fjallë është nima e shumë shqiptarëve që cili po kontribon në formën e vet. Dikush ma zanatin e vet. Dikush po. Dikush nuk ka mundësi me kontribon në mënyrë monetare, po thotë që jo. Këtë shpenzim ta heqon. Po mor. Hakun e punës. Shumë faleminderit. Absolutisht faleminderit. Shumë faleminderit. Hakun e punës që unë e bëj të kontet e ke falas. Po për mua është surprendimes. Kam edhe imagjin ati du t'ja përmend emrin, ndosh Bërtasin, Bërtasin. Ati du t'ja përmend emrin është Celular Ani në Shkodër. Fal? Celular Ani. Celular Ani, po, Ani Shop në Shkodër. A imagjin pa zlla. Nuk të tham se çam ka ofru. I pari, i dyti ka kënej që më ka marrë telefon ka thënë i këtaj ke premiat. Allah është përvlet, dhe Zoti është përvlet me të mira, sepse ai më ka manit. Një person që unë jam halon pa digjon që më djek, në nesën 7 mjesit me të marrë telefon me tonë. Kjo është kontributi jem. Kjo është jemi. Me të ndihmu. Pa, në ditën që ti të hall shtëpinë tokë, e të vazhdosh punimet, i taj ke të shtëpia jote. Ani Shop është mas marru me përmend mësën edhe se duhet mi përmend se anja që Telandi, restorant Telandi. Që ka ofru ndim? Ka ofru ndim. Pizzeria Lindi.
Ka fundim. Absolutisht. Shumë tjera mos në që. Shok dhe miq. Besimtar musliman. Xhamive, tonë janë babash. E valla. A kupton, janë shumë njerëz, më thënë, njerëz të hotelet, ku në natën e parë në 2 hotele. S'kan negju gjallë me bë pagesa. 2 natë e para kam në hotel, domethënë, se ishin ata fillime që s'po disha mu ambientu. Kam në 2 natë, vetëm unë e bashkordja. Por kanë bërë kontributin e vet. Më kanë marrë nesër në telefon. Çat kesh nevojë, më thuaj se nuk e lëm shtëpinë baba. Është Golden Hotel Golden, ai tjetër nuk kujtohet, më fal për emrin se nuk për momentin kujtohet. Është shumë tjerë që më kanë marrë në telefon, një falënderoj pafund. Pra janë çu shqiptar me një mu. Edhe janë gati me një mu. Nuk dën, e di se nuk mbraktisin. Shqiptarët nuk kanë mësuar me praktikë shqiptarin. Sa e kanë diftu. Si në kohë vështira, si në kohë mira, si në tanakonat. Ti e din shumë mirë, tërmetin sa çau bë. Ti e din shumë mirë për smundjet të fëmijëve që kanë qenë smurë e mlall lek shifrat mëdha. Ju ke shifra që kam kërkuar 100 mishe. Jo mos se ke Kanë shkollu me 400.000 për herët. Ke ditë për ditë që shqiptarët ndihmojnë një tjetrin, ke shumë fondacione, ke shumë që ndihmojnë një tjetrin. Janë shumë gjëra. Shok dhe miq, ky ishte Shamat Podcast. Nuk ishim studio, ishim i thonshin shtëpia Blerim Krujs. Por ne do ta vazhdojmë. Ju bëjmë thirrje që të vazhdoni kontributin tuaj. Ne kena marrë një vendim që do ta vazhdojmë. Me katë sa kena mundësi, ne do të vazhdojmë punime, do të vazhdojmë presim procedurat më kryt që me vazhdu prishin e shtëpisë. Me katë sa kena, nuk kena mjaftueshëm që të bëjmë atë që dëna me bë, por kena shpresë që gjatë rrugës do rregullohen të gjitha. Blerim, çfarë thon? Faleminderit që u bana pjesë podcastit Shamat, po ma të ngexon mu. Ma të jamon se. Je i zanën më. Jam i zanën më të navan. Edhe të rej që me të ruti mu, ti ke shumërime që që me të ruti mu, ka me a fillu me të ruti? Që me mlon ata, më tha, ato është 300.000 lek me orën podcast. 300.000 lek me orën. Më mlon lek. 300.000 lek. 3 vjekla i kam i do. 300.000 lek janë. A do bëjmë të reja? Në dhe një mirë edhe shumë falënderes. Faleminderit.